Lily James flirtonte me aktorin Armie Hammer gjatë zhrimeve të filmit Rebecca, të transmetuar në rrjetin Netflix. Aktoria e njohur vazhdon të mbetet në qendër të thashëthemeve. Pas publikimit të fotove në fillim të muajit tetor me aktorin e martuar Dominic West, baba i 4 fëmijëve ku 31 vjeçaria dhe kolegu i saj 20 vjet më i madh, u fotografuan duke u puthur në Rom, Lily u përfshi nga një stuhije vërtet thashëthemesh. Ende pa u fashitur mira i skandal, Daily Mail nxjerr gosipin e radhës për të. Sipas të përditshmes britanike, Lily vitin e kaluar ishte ngacmuar në shesh xhirim me mesazhe nga Armie Hammer, edhe ai i martuar e me 2 fëmijë. Gjatë kësaj periudhe James i kishte dërguar mesazhe të cilat më pas e shoqja e aktorit Elizabeth i zbuloi. Mesazhet ia coptuan asaj zemrën duke bërë që mes dyshes të krijohej një krizë e thellë. Ata u përpoqën ta shpëtonin martesën duke ndjekur një terapi në çift, por nuk funksionoi dhe në karantinë ata u ndan, duke i dhënë lamtumirën njëri tjetrit pas 10 vitesh martesë.